i vdiq duke zënë vendin ton. Dhe ajo fjalë është thelbi gjithçka e që ne besojmë për vdekjen shpenguese të Jezusit, do me thënë, të zëvëndsosh diçka do të thotë që diçka tjetër e zë atë vend. Kështu, kur erdi Jezusi, ai erdi dhe vdiq, duke zënë vendin për të gjithë ne që ne të mos kemi pse të vdesim për mëkatin tonë. Katër dekada më parë, ne filluam shërbesën prekja për t'i drejtuar njerëzit në mbar botën në një marrëdhënie më të thellë me Jezus Krishtin. Për gjatë viteve, ne kemi parë madhështinë e Perëndisë, dashurinë dhe bekimin e tij në mënyra aq të mahnitshme, sa duam që të gjithë ta njohin atë. Ndaj le të hapim fjalën e Perëndisë dhe ta kërkojmë atë së bashku. Sot në programin prekja ju ftojmë të ndiqni Jezusi, zëvendësuesi ynë. Le të kryqëzohet, kjo është çfarë ata thirrën. Veçanërisht drejtuesit fetar të asaj kohe. Le të kryqëzohet. Sepse ata donin ta hiqnin qafe Jezusin me çdo kusht. Dhe vdekja në kryq ishte vdekja më e rëndë. Në fakt, kjo gjë ishte mësuar nga barbarët shekuj më parë. Kaloi te persianët, më pas te grekët, më pas te romakët, të cilët e përsosën që një person të vuante sa më gjatë ishte e mundur pa vdekur. Dhe kështu, për sa i përket Jezusit, birit të përsosur të Perëndisë, le të kryqëzohet, kjo do të ishte thirrja më e rëndë që ata mund të bënin për të. Për çfarë ishte e gjithë kjo? Ata donin ta hiqnin qafe. Njerëzit ende duan ta hiqnin qafe. Gjërat nuk kanë ndryshuar shumë që prej atyre. Njerëzit nuk e pëlqejnë emrin e Jezusit, dhe ata që se pëlqejnë e bëjnë të ditur, ndërsa ne që e duam atë, e bëjmë të ditur këtë gjë. Kështu, kur ju lexonin shkrimin, mësonin se kush ishin ata që po e krijonin gjithë këtë, i ishin drejtuesit fetar të asaj kohe. Sepse ai ndërhyri në sistemin e tyre fetar. Do me thënë, ai nuk po mësonte atë që ata po mësonin, dhe ajo që po ndodhte ishte që ata po humbisnin kontrolin. Prandaj mënyra vetë me si ta hiqnin qafe atë ishte të thoshin, të nisnin të thoshnin, të mblidheshin në turma dhe të thoshnin le të kryqëzohet. Kështu, kur ju lexoni atë pasazh nga shkrimi, unë duaj që të shkoni tek e para e Korintasve kapitulli 1, dhe duhet të lexojmë duke filluar nga vargu 18, sepse Pali atje po përshkruante çfarë po ndodhte. Dhe në fillim ai thot duke filluar në vargun 18, sepse fjala e kryqit është marrëzi për ata që humbin. Por për ne që shpëtohemi është fuqia e Perëndisë, do me thënë njerëzit që janë të humbur, ata mendojnë se është marrëzi. Sepse e shkruar do të bëjtë humbas, urtësia e të urtëve, dhe do të azjesoj mençurin e të mençurve. Ku është i urti? Dhe a nuk e bëri të marrë Perëndia urtësin e kësaj bote? Sepse duke qenë se nëpërmjet urtësisë Perëndisë, bota nuk e njohu Perëndin me urtësinë e vetë, Perëndisë i pëlqeu të shpëtojë ata që besojnë nëpërmjet marrëzisë së predikimit. Sepse judejnë kërkojnë një shenjë dhe grekët kërkojnë urtësi, por ne predikojmë Krishtin të kryqëzuar. Skandal për judejnë dhe marrëzi për grekët. Kurse për ata që janë të thirrur, qofshin judenj ose grek, predikojmë Krishtin, fuqia e Perëndisë dhe urtësia e Perëndisë. Kush ishte ky njeri? Ai nuk ishte thjesht një predikues, por ishte më shumë se aq. Ai nuk ishte thjesht një udhëtar që erdhi tek ne. Kjo është ajo që bota mendon, që ai ishte thjesht një tjetër nga ata, por Bibla na tregon se ai ishte shumë më tepër se sa kaq. Kush ishte ky njeri me këtë ide të re për jetën? Ai inkurajoi njerëzit për shembull në një perandori romake që ta donin njëri tjetrin që ishte absolutisht diçka e re, ta donin njëri tjetrin dhe të mund ta falin njëri tjetrin. Jo, ju nuk i doni armiqt, ju në fakt i shkatroni ata, ju i vrisni po të jetë e mundur. Ndaj mesazhi i tij po i thumbonte ata, po e ndërpriste mënyrën e tyre të të menduarit dhe kështu po inkurajonte njerëzit që të kishin një mënyrë plotësisht ndryshe të jetuarit. Në fakt, kur ju lexoni predikimin në mal për shembull, kur vëreni mënyrën e jetesës që ata kishin, ishte plotësisht ndryshe. Kështu natyrshëm, ata ishin të shqetësuar nga ky predikues shtektar, siç e quonin ata Jezusin. Dhe nëse ju mendoni për disa nga gjërat që ai tha, ai
Ai u mësoj atyre si të lutëshin. E po ata i kishin lutjet e tyre, ju duhet të mësoni si të luteni, ata kishin lutjet që përsëritnin, ai i mësoj ata si të lutëshin, ai i mësoj ata të mos shqetësoheshin, ai i mësoj ata t'i besonin atit qellor për gjithçka. Kështu ai i mësoj ata si të lutëshin, për gjëra që atyre u nevojiteshin. E gjithë kjo ishte e gjitha një mënyrë e re të jetuarit dhe një besim krejt ndryshe nga ai në të cilin ata ishin të interesuar ose me të cilin ishin mësuar. Kështu ai ishte një huaj në shoqërinë e tyre, një huaj për besimin e tyre. Nuk kishte asgjë tek ai që të ishte tërheqëse për ata drejtues fetar. Pra kur ai filloi të fliste për gjëra si shërimi të smurëve dhe kur ata e pan atë, për shembull ta bënte këtë, kur ai i ktheu shikimin një të verbëri, Bartimeut, dhe kur foli për ringjalljen e të vdekurve, kaq e pati. Ti nuk mund të ringjallësh askënd së vdekuri, kur vdes je i vdekur. Dhe prap, për këtë po fliste ai dhe njerëzit nuk po e kundërshtonin këtë, por ata po shtoheshin në fakt gjithkohës dhe po i përçmonin farisejnë dhe saduseinë sepse ky njeri po u ofronte atyre premtimin e jetës. Jetë që kishte një bukuri në të, jetë që kishte lavdi në të, jetë që kishte një ndjesi kënaqësie, veçanërisht pjesa që duhet ta donin njëri tjetrin. Ai u tha të mos shqetësoheshin, të mos trembeshin për gjërat, por që ati tyre qellor do të siguronte gjithçka që kishin nevojë. Të gjitha këto ishin ide që farisejnë dhe saduceinët i dinin në mendjet e tyre. Por Jezusi erdhi ta mësonte këtë në një mënyrë shumë praktike. Dhe shërimi të sëmurëve ishte një çështje serioze për ta. Më pas, ai ringjalli të vdekurit, kaq e pati. Askush nuk mund të ringjallë të vdekurit, e pa mundur të ringjallësh të vdekurit, pavarësisht se çfarë pan ata, pavarësisht se çfarë pan njerëzit dhe për çfarë ishin të emocionuar, këta drejtues fetare i larguan syt nga Jezus Krishti. E përdorën autoritetin kundër tij dhe qëllimi i tyre ishte ta shkatërronin atë me çdo kusht. Çdo gjë që dukej se cënonte idetë e tyre, ligjin e tyre në një mënyrë ose mund të mblidhte njerëzit dhe u jep atyre ide të reja për jetën, veçanërisht ide teologjike, ky ishte kërcënim. Pra Jezusi hyri në skenë, biri i përjetshëm i Perëndis me dashuri, kujdes, mirësi, mëshirë, dashamirësi dhe shërim, por e kaloi kufirin kur foli dhe tha se ishte biri i Perëndis. Dhe kështu Jezusi hyri në skenë me një ide plotësisht të re për jetën dhe ideja e tyre ishte që ta hiqnin qafe atë me çdo kusht. Sepse të besoj atë që Jezusi po mësonte për farisejnë dhe saduceinë do të thoshte të humbisnin kontrollin mbi njerëzit e asaj kohe. Dhe nëse do të kishit qenë një nga ata njerëzit që jetuan në atë kohë, a mendoni se do ta kishit ndjekur Jezusi? Apo ju besoni se mbase do të kishit menduar, e po është më e sigurt të qëndroj me Romakët sepse ata kanë gjithë pushtetin. E di që ky njeri po predikon për shërimin, faljen, pastrimin, qiellin dhe gjithë ato gjëra që tingëllojnë mirë, por a do të ishte e sigurt të jetojë ashtu? Jo. Ose ju e besoni që Jezus Krishti është biri i Perëndis dhe shpëtimtari i vetëm, ose jo. Kishte nga ata të cilve Jezusi u tha gjërat hapur dhe qartë. Ju nuk mund të arrinë në pikën ku duhet të zgjidhni, e po mbase ai ka të drejtë, mbase e ka gabim. Jo, Jezusi është biri i vetëm i Atit, biri i Perëndis, i lindur nga një virgjëresh, profetizuar nga Isaia dhe profetët si ai, që do të vinte dhe do ta bënte të lirë njeriu nga mëkati, mosbindja dhe rebelimi. Dhe gjithë procesi i kësaj do ta përçante plotësisht shoqërinë e asaj kohe. Këtë pra bërej. Çfarë do të duhej për ta prishur mënyrën e jetesës që ne kemi? Në fakt tashmë është e prishur. Dhe kështu, ajo që e unë dhe ju besojmë po bëhet gjithnjë e më pak e njohur dhe gjithnjë e më shumë cënuese për shoqërinë që kërkon të jetë e lirë moralisht dhe e lirë në çdo aspekt, të bëj çfarë të doj, kur të doj dhe nuk ka pse të pyes njëri dhe pa dyshim nuk do që ndokush që shkon në kish ti tregoj se si të jetoj. Unë dhe ju duhet të marrim një vendim. A do të jemi vërtet ndaj Jezus Krishtit, birit Perëndis, të besoj atë që ai mësoi në fjalën e tij, apo unë do të ndjek botën? Dhe nëse mendoni, unë nuk kam pse ta marr atë vendim, po ju duhet. Dhe ju duhet ta merrni sa më shpejt. Këtë e ndjeni kur ju shikoni televizor,
kur ju dëgjoni njerëzit me të cilët punoni ose disa nga miqt, ose ata që janë të huaj, apo kushdo qofshin ata. Pra i gjithë ky presion është që të heq qafe nga shoqëria çdo gjë të lidhur me Jezusin, perëndishmërinë, çdo gjë të kësaj natyre. Dhe kështu, kur vëreni jetën e Zotit Jezus Krisht, atë që ndodhi në të vërtetë në kryq, kjo duhet ju bëjë që të jeni më të vendosur se kur për të pasur një jetë perëndishme. Jezusi ishte biri Perëndis i lindur nga e Virgjëra, i profetizuar nga profetët që ai do të vinte si shpëtimtar. Gjithçka që ai mësoi ishte absolutisht thelbësore, por gjëja më e rëndësishme që Jezusi bëri, cila mendoni se ishte? Gjëja më e rëndësishme që Jezusi bëri ishte të vdiste si ai që mbarti mëkatin e botës, shpëtimtari ynë Zoti Jezus Krisht pra. Ai erdhi në botë me qëllimin e vetëm që të vdiste për mëkatin tim dhe tuajin. Dhe sa më të bindur të jemi ndaj tij, ta lavdërojmë, ta adhurojmë atë, të jemi të vërtetë ndaj tij, aq më pak rehat do të ndihen njerëzit përreth nesh. Sepse dëgjoni, bota është e prirur të bëjë atë që dëshiron të bëjë në mënyrën që dëshiron dhe nuk do që ndokusht i thotë se çfarë të bëjë. Kështu, kur ju flisni për vdekjen e Jezus Krishtit, nëse nuk kuptoni këtë pikë, e humbisni mesazhin e tij. Ai nuk vdiq thjesht si një predikues i asaj kohe, apo një shërues, si një njerëz me ide të reja. Ai vdiq duke zënë vendin tonë. Dhe ajo fjalë është thelbi gjithçka e që ne besojmë për vdekjen shpenguese të Jezusit. Domethënë, të zëvendësosh diçka do të thotë që diçka tjetër e zë atë vend. Dhe kështu, kur erdhi Jezusi, ai erdhi dhe vdiq duke zënë vendin për të gjithë ne që ne të mos kemi pse të vdesim për mëkatin tonë. Dhe ky është thelbi dhe qendra e gjithë mesazhit të Ungjillit, që Jezus Krishti, biri pa mëkati i Perëndis, erdhi në këtë botë me qëllimin kryesor që të jepte jetën e tij, sepse jeta e tij ishte hyjnore. Kjo ishte jeta e vetme për zëvendësim. Nuk mund të ishte një nga jetët tona. Ishte një zëvendësim, pse? Sepse ai u lind nga një virgjër, ishte Perëndia i lindur në mish. Ai ishte biri i Perëndis. Dhe për shembull, kur ai u pagzua, u shpall biri i Perëndis, në fakt në malin e shpërfytyrimit, ai u shfaq atyre që ishin me të si biri i Perëndis. Ishte fakti që ai ishte biri i Perëndis, që erdhi për të zënë vendin ton, për mëkatin ton, që e bëri atë ndryshe nga gjithë të tjerët. Jezusi ishte biri i përsosur i Perëndis, zëvendësuesi i vetëm i nevojshëm që mund të kujdese jo vetëm për mëkatet e disa njerëzve, por për mëkatet e mbar botës. Mendoni për këtë gjë. Ai duhet ishte ndryshe, me qëllim që Perëndia të thoshte, unë do ta vendos mëkatin e të gjithë njerëzimit mbi të, do ta kryqëzoj atë si shlyerje për mëkatin e botës. Ky pra është Jezusi, ja çfarë është e gjithë kjo gjë. Është e gjitha për Jezusin që vdiq dhe mori borxhin e mëkatit ton mbi vete që unë dhe ju të jemi të pranueshëm tek Perëndia. Sepse Jezusi erdhi që ne të kemi jetë si shta i dhe të kemi atë me bollëk. Nëse synoni të shkoni në parajsë, ka vetëm një rrugë dhe bota nuk e duron dot këtë ide. Por Jezus i tha, unë jam udha e vërteta dhe jeta. Dhe më pas e bëri shumë të qartë. Askush nuk vjen tek ati vese në përmjet meje. Ose e besoni këtë gjë, ose ju nuk e besoni. Nëse nuk e besoni, nuk besoni fjallin e Perëndisë. Nëse e besoni, e dini arsyem pse e besoni. Sepse vetëm Jezus Krishti, biri i përsosur i Perëndisë, ai është sakrifica e vetme që mund të jetë pranueshme, sepse ai është sakrifica e vetme e pamëkat që ka jetuar ndonjëherë. Pra dikush kur ju pyet, a je i krishterë ti? Po. Ata ju shohin dhe mendojnë, e po nëse ti ke përjetuar shpëtimin, unë jam pa që i mirë sa ti, ti shko në kishë, unë shkoj në kishë, ti e pagësuar, unë jam pagësuar, ti beson rreth Jezusit, unë besoj rreth Jezusit. Jo. Ne nuk besojmë rreth Jezusit. Ne besojmë tek Jezusi deri në atë pikë sa e kemi dorëzuar veten tonë tek ai si shpëtimtari ynë, Zoti dhe mjeshtri Perëndia ynë. Dhe shpresa jonë qellore nuk është thjesht një shpresë, por është një siguri absolute. Dhe kështu ne po jetojmë në një botë ku trauma po bëhet gjithnjë e më e rëndë. Sepse sa më me shenjtëri të jetojnë njerëzit e Zotit, aq më shumë e më të papranueshëm po bëhemi ne. Aq më të vërtet do të jemi ndaj fjalës së Perëndisë, kur ne themi se Jezus Krishti është rruga e vetme.
Ndaj kur niprit ose mbesa tuaja, ose mbase fëmijët tuaj vinë tek ju, dhe flasin për atë që ata kanë mësuar, dhe fakti që ju nuk doni të jeni mendje ngushtë, sepse kjo e bën disi të vështirë, ju nuk të qone. Kur dikush ju thotë se jeni mendje ngushtë, ja si të përgjigjeni, unë nuk jam i tillë. Thjesht unë besoj atë që Zoti ka thënë. Pik pra, s'ka më te. Mirë, po çfarë thot Zoti? Po ja, më vjen mirë që ti pyete, sepse kjo është ajo që unë doja të më pyesi. Çfarë po të thot Perëndia? Dhe ai thotë, unë kam dërguar birin tim të vetëm lindur në botë, që kushdo që beson në të ketë jetën e përjetshme. Ata që nuk e pranojnë, zemërimi Perëndis do të vijë mbi ju. E di që nuk ju pëlqen kjo gjë, më vjen keq, por ky është problemi. Jezusi e bëri shumë të qartë. Unë jam udha e vërteta dhe jeta, askush nuk vjen tek Ati vetëm nëpërmjet meje, ose Jezus Krishti i ishte një gënjeshtar, ose ishte me të vërtet biri Perëndis, para të cilit ne do të qëndrojmë një nga këto ditë. Dhe kështu kur ne lexojmë shkrimet, pa le të shkojmë një herë tek Romakët kapitulli 5 për shembull, dhe vini re nëse mundeni, ky është një pasazh i mrekullueshëm. Shkoni nëse mundeni tek kapitulli 5. Shkrimi thot këtë në fillim të vargut 6. Ndërsa ne ishim ende të dobët, ja se çfarë tha Pali, ndërsa ne ishim ende të dobët, Jezus Krishti vdiq në kohën e tij për të pabesë. Vështirë në fakt se vdes dikush për një të drejtë. Base ndonjë do të guxonte të vdiste për një njeri të mirë. Por Perëndia e tregon dashurinë e tij ndaj nesh në atë që kur ende ne ishim mëkatar, Krishti vdiq për ne, vdiq në vendin tonë. Dëgjoni këtu. Shumë më tepër pra, duke qenë tani të drejtësuar nëpërmjet gjakut të tij, çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë se gjaku i Zotit Jezus Krisht u derdh dhe prandaj kushdo që do ta pranojë atë si shpëtimtar, por të drejtësuar, do të thotë se është i drejtë me anë të asaj që ai bëri, jo që ne bëm. Do të shpëtohemi nga zemërimi me anë të tij. Sepse ndërsa ishim armiq, u pajtuam me Perëndin nëpërmjet vdekjes së birit të tij. Aq më shumë tani që jemi pajtuar, do të shpëtohemi nëpërmjet jetës së tij. Nëse e vini re këtë pasazh, çdo gjë është për të, për të, për të, të shpëtuar me anë të jetës së tij, besojini atij, i zini besë, për këtë është e gjithë kjo. Dhe më pas ne mund të kthehemi tek pasazhi tek Veprat kapitulli 4, ku Pietri po mbronte unë gjillin, po bënte këtë predikim madhështor, dhe më pas ai dhe Gjoni u arrestuan, dhe u thirën për para Sinedrit dhe drejtuesve ju dejnë të asaj kohë. Ja se çfarë tha ai. Pietri tha këtë, në vargu 11 të kapitulli 4, ai po fliste për Jezus Krishtin, ky është guri, që i hedhur poshtë nga ju, ndërtuesit, u bë guri i qoshes, po fliste pra për Jezusin. Dhe më pas ai tha këto fjalë. Dhe në asnjë tjetër nuk ka shpëtim, sepse nuk ka asnjë emër tjetër nën qiell që u është dhënë njerëzve me anë të të cilit duhet të shpëtohemi. Vini re këtë varg të shkrimit. Ose ju e besoni Biblën, ose ju nuk e besoni. Ose e besoni se ai është rruga e vetme ose jo. Dëgjoni çfarë tha ai. Në asnjë tjetër nuk ka shpëtim. Dhe mund të ndaloni këtu. Ju e besoni Biblën, në asnjë tjetër nuk ka shpëtim. Nuk ka asnjë emër tjetër. Asgjë tjetër, askush tjetër nën qiell që u është dhënë njerëzve me anë të cilit duhet të shpëtohemi. Ajo që ju besoni është absolutisht thelbësore në marrëdhënien tuaj me Zotin. Dhe nuk është, dëgjojeni mirë këtë, nuk është çështje të qenit të kujdesshëm me njerëzit e tjerë, nuk është çështje të qenit mendje ngushtë, nuk është çështje e të qenit të pasjellshëm, jo të dashur gjykues dhe kritikues. Nuk ka të bëj fare me këtë gjë. Ka të bëj me a e besoj unë atë që Zoti tha? Dhe kur ju lexoni këto vargje, pra që Pali dhe Gjoni po mbronin ungjillin, dëgjojeni këtë. Ja se çfarë thaj. Dhe ai ishte para Sinedrit dhe gjithë njerëzve që ishin gati ta përndiqnin atë. Dhe në asnjë tjetër nuk ka shpëtim. Sepse nuk ka asnjë emër tjetër nën qiell që u është dhënë njerëzve me anë të të cilit duhet të shpëtohemi. Asnjë emër tjetër. Tani, ata do t'ju thonë juve, kësa i thonë t'i jesh mendje ngushtë, e po, s'ka gjë, Zoti është shumë mendje ngushtë.
Ai është aq më ngushtë sa dërgoi një person, një njeri të lindur nga një virgjër, birin e Perëndis, që ishte me atin para se të fillonte përjetësia. Ai dërgoi një person, dhe atë ai e quajti Jezus. Dhe nuk ka asnjë tjetër, nuk ka asnjë emër tjetër nën qiell që ju është dhënë njerëzve me anë të cilit duhet të shpëtohemi. Ju ose besoni këtë ose ju nuk e besoni. Dhe kështu ju mund të prisni të kritikoheni, dhe ju nuk duhet të keni turp nga dëshmia e Ungjillit të Jezus Krishtit. Tani mendoni për këtë gjë. Mendoni për këtë. A e tregon të qartë Perëndia në fjalën e tij se si të shpëtoheni dhe përgjigja është po. A e bën të qartë Perëndia në fjalën e tij që ata që janë të gatshëm të besojnë atij si shpëtimtarin e tyre do të shpëtohen? Po, e bën. Pra pyetja është, a jam i gatshëm të besoj atë që Zoti tha apo jo? Ndaj unë ja bëj të gjithëve këtë pyetje. Nëse nuk do t'i besoni asaj që Bibla thot, çfarë do të besoni ju? Do me thënë, ku do t'a vendosni besimin tuaj nëse nuk është në fjallën e Zotit? Nëse ka diçka tjetër përveç kësaj, ku do të besoni ju? Kur bëhet fjallë për përjetësin, kjo është e vërteta. Ndaj pyetja që ju duhet të bëni është kjo, a e besoj unë fjallën e Perëndis apo jo? Dhe së dyti, a e besoj mjaftueshëm dhe a e kam guximin të flasë me njerëzit që jetoj, punoj dhe që takoj kur ata më bëjnë këtë pyetje. A e kam unë guximin të flasë? Kur ata më pyesin, a e besojnë që Jezusi është udha e vetme? Ja se çfarë themi ne. Po, Bibla këtë thot. Pse i beson të gjitha ato që Bibla thot? Po, unë i besoj. Pastaj mund të pyesni ata, ti a e beson? Me fjalë të tjera, ju nuk keni asnjë arsye për të tërhequr. Dhe nuk keni asnjë arsye për të qenë të turpëruar, s'keni asnjë arsye pse të keni frikë të mbroni të vërtetën e fjalës së Perëndis. Asnjë arsye. Jezusi tha sepse Perëndia e deshi aq botën, sa dha birin e tij të vetëm lindurin, po fliste për veten e vet, që kushdo që beson atë, beson që ai është biri i Perëndis. Beson që vdekja e tij në kryq pagoi për të gjitha mëkatet, beson aq sa ta dorëzoi jetën tek ai, mëkatet e tij do të falen, emri i tij do të shkruhet në librin e jetës së qengjit, një nga këto ditë do të shkojë në parajsë. Është një çështje zgjidhur me Perëndin, kur ju e besoni birin e tij si shpëtimtarin tuaj personal. Amen. Ndaj ne mund të ngrem zërin derisa Jezusi të vijë me siguri absolute, sepse Jezusi është udha e vërteta dhe jeta. Dhe në këtë ditë unë do t'ju thosha se nëse nuk e keni pranuar kurrë atë si shpëtimtar, kjo është koha e përkryer. Ju e keni dëgjuar Ungjillin e thjesht. Ai keni thënë ndonjëherë Perëndis Atit, un kam mëkatuar kundër teje, e di që e kam bërë, nuk jam i denj për shpëtim, por sot un po të kërkoj ty të më falësh mëkatin. Në fakt jo në bazë të një sjellje të re, jo në bazë të asaj që un do të bëj, jo në bazë të këtyre, un të lutem të më falësh mëkatin tim në bazë të faktit që kam pranuar se Jezus Krishti, biri Perëndis, biri yt, shkoi në kryq, derdhi gjakun e tij për mëkatet e mia dhe po besoj që ti do të më falësh mëkatin bazuar te gjaku i derdhur i Jezusit dhe ajo që ti the, kushdo që të thërras emrin e Zotit do të shpëtohet. Kjo është baza e shpëtimit. A do të shpëtoheni? Absolutisht. Nëse zgjidhni një rrugë tjetër, duke bazuar faljen, shpëtimin tuaj në një arsye tjetër, por jo në atë që Krishti bëri në kryq, nuk do të pranoheni. Zoti e di cila është e drejta, e di cila është e gabuara e vërteta, dhe e di si ti bëj shëndor mëkatarët si ne. Asnjë nuk do të jetë i përsosur. Askund në Bibël nuk thuhet se duhet të jemi përsosur me qëllim që të shpëtohemi. Dhe mund të vëreni personazhet biblik edhe pse e ndoqën Jezusin. Pietri nuk ishte kurrë i përsosur. Asnjë nga ata njerëz nuk tha se ishte përsosur. Ata thanë se ishin shembuj të hirit, mëshirës dhe dashurisë së Zotit. Mendoni për këtë. Unë dhe ju kemi mesazhin më të madh që bota do të dëgjojë. Ne kemi një atë qellor që na deshi aq shumë ne mëkatarëve sa dërgoi birin e tij të vetëm lindurin në botë që të kishte vdekje më të rëndë që një njeri mund të kishte. Ai derdhi gjakun e tij
ne u pranuam nga Ati dhe mëkatet tona u falën. Emri ynë u shkrua në librin e jetës dhe parajsa e shtëpia jonë. Ky është pra Perëndia. Ne nuk mund të mburemi për asgjë. Të gjithë ne jemi në të njëjtin nivel kur bëhet fjalë për të qenë të krishterë, një ndjekës i Jezusit. Por të gjithë ne do të shkojmë në qiell me anë të hirit të Perëndisë përmes gjakut të derdhur të Jezus Krishtit. Unë jam udha e vërteta dhe jeta. Askush nuk vjen tek Ati përveç se nëpërmjet meje. Amen. O Atë, ne lutemi që çdo person që po e dëgjon këtë mesazh të arrijë të kuptojë që nuk është si gjykim. Nuk është që të mendoj se ne jemi më të mirë se të tjerë, por thjesht po themi të vërtetën e dashurisë së Atë, që ti je i gatshëm të duash mëkatarët, ti falësh ata që janë të gatshëm të pranojnë birin tënd, si udhën e vërtetë, udhën e vetme në jetë. Të falenderoj që na done, faleminderit që na falne, faleminderit që një ditë do të qëndrojmë para Teje duke ditur që nuk është prej diçkaje që ne kemi bërë, por ajo që ti bëre. Në atë qast, në atë kryq, kur biri yt Jezus Krishti pagoi pagën e plot të mëkatit ton, dhe ne do të adhurojmë ty përgjithmonë për këtë, në emrin e Jezusit. Amen.